Miratorisë kanë zgjedhur që të vizitojnë muzeun historik ose kuka në Shkodër. Muzeu është thyer në një destinacion ku të huajt duan të njihen me historinë, traditën dhe kulturën e një qyteti si Shkodra. Jemi nga Belgjika. Do të qëndrojmë 10 ditë në Shqipëri, por 2 ditë në Shkodër. Ky muze është më të vërtetë shumë i këndshëm të shohësh trashëgimi kulturore sepse është hera e parë që jemi këtu. Dhomat sipër janë të ruajtura shumë mirë dhe krijojnë idenë se si ishin. Është vërtet këndshëm. Turistët shprehin mjaft interes për kulturën dhe historinë e Shqipërisë. We are from France. Jemi nga Franca, kemi ardhur mbrëm, po nisim të vizitojmë. Është këndshëm të vizitosh një vend të tillë sepse është interesante të dish për historinë këtu, historinë e artit, kostume tipike. Jam nga Italia, vërtet më pëlqen, është shumë bukur. Më pëlqen kjo pikturë, duke qenë se jam nga Italia, jam i lidhur me këtë lloj arti. Do të vizitojmë muzeun Marubi dhe do të shkojmë edhe në Kalan e Rozafës. Arkitektura është një tjetër dimension për të cilin turistët janë mjaft të interesuar. The Netherlands. We just arrived here today. Jemi nga Holanda, sapo arritëm këtu sot. Na pëlqen qyteti, është interesant të mësosh për rrethinat e caktuara dhe si ka ndryshuar arkitektura përgjatë shekujve. Mendoj se Shqipëria në përgjithësi, por Shkodra në veçanti është pasur me histori, ka plot gjëra për të eksploruar. Më pëlqen piktura e madhe, ju sillni një histori të këndshme në të. Muzeu i ka gjurmë të veta që në shekullin e 19 me koleksionet e hershme të etërve franciskan dhe jezuit, të cilët ruajnë gjetjet të epokave të ndryshme. Në këtë shtëpi muzej gjenden shumë objekte të cilat vijnë nga të gjitha zonat e Shkodrës, përfshirë Dugagjinin, Malcinë e Madhe, Zadrimin dhe Krajën.